Përshëndetje. Një ditë bo stajin klinikën e fëmive, pata prej ditëve tjera, pata një rast shumë ndryshe që më ndikojmë në inspirojë shumë, ku një nan erdë të bajtë fëmijën e saj që kishte të smut me fizikisht, e prune për ta kurue në klinikën. Dhe ajo më bonit ndjem shuket që më shtyne që të filloj të mendoj se pasi që mësoha që gjendin, pasi gjendjes së rand që kishin materiali kjo familje, s'kishin pas mundësi që t'ja marrin fëmijët saj një karrocë për dhe ishin detyruar të bajnë në shpinë. Kjo më mështyur që të filloj të mendoj diçka se si mund t'ja t'i dalë mas kësaj familje, shtu që në atë moment e moran telefonë anën ti, më dhe kërkoha nëse ka mundësi me mdihmu materialisht që t'ja marrën vetë kësaj familje këtë karrocë, po të e pas parasysh që i këso raste ka shumë tila në Turqi, dhe me një person nuk mund t'i dalë mas, nuk mund t'a zgjidhëm këtë rast, atëre filluat me ndoj diqka tjetër, ku në atë moment pata një keset një marketit, ku nën keset shrujtë se kjo keset riciklohet, dhe numre telefon të cila riciklon këtë keset, kompanin, dhe filluat me ndoj para disa dite me një revist fatalizuse se riciklimi bot i shishës plastikës dhe kapakut plastikës, ku ato ishën dy materi që riciklohen damas dhe se materiali që prodhon, që përpunon kapakun e plastikës është shumë e vlerë se sa shisha e plastikës, ku aja dhe mështyu që ta marrë telefonat kompanin e riciklimit dhe pyta nëse ka mundësi që të mëndimon nëse nësa pesh këshin kërku në mbledh kapak plastikës që të mëndimon të jablej kësaj familjes karocën e tyre. Dhe në fillim, pyta i tregoa për kapakun dhe ata madhani shifër se tha nëse im dhe 250 kg kapak plastike, na do t'jem gjendje të të ndihmojmë t'ja blesh në kësaj familje karocën. Dhe në atë moment, unë e të nesëmën, kur shkova në shkolla të faktikisht, e mora një kutije dhe formova në form të arkës dhe shkova një leta që këtu mbledhën kapak të plastikës. Një kosisht edhe prej shok e shoqe që kisha në fakultet, kërkova prej tyve mundësisht gjatë konsumimit të lëngjeve dhe ujrave në fakultet, mundësisht që t'i hodhin kapak të plastikës në këtë arkën. Dhe për një kohë shumë të shkurt e vrejta që filloj kë arka me umbush me kapak plastikës, këtë e pashë kjo ide mundët me pas sukses matë matë, dhe për me inspiru njerëz më tepër që me mbledhë ma shumë kapak, atëre fillova me ndova që ta bëj një poster me fotografi që mundët më kuptu për malet tek njerëz tjerë, edhe, hop, falë, edhe që me inspiru njerëz ma shumë. Ky ka qenë posteri parë, ku e kom bo me të barë këtë, dhe e pa të bo qëllimi me mbarë 5 karika. Edhe këto postera që i bona për e rëtë parë, këto i vendosën disa pjesë shkollës, dhe pas 3 dite mora një vrejtje prej dekanat fakultetit, thanë se dush mu paracit në dekanat, përshka një pune që kësha bo. Kër shkova në alë dhe pashë disa profesor, në këshim paracit në disiplinë, kinë se po mundojshë mi bo disa përfitime materiale me këto mbledhin e kapakve. Po pasi dekanat i fakultetit e vrejti qëlimin dhe iniciativën time që kësha për të ndihmu kësaj familje, atërë u këtu i krejt fakultetit dhe ma dhanë ndihmën e saj, ku edhe më poshtë pas ta e vendosa e bora një poster tjetën me ngjyra, ku edhe e qita dhe logën e fakultetit që është në mbështetjen e fakultetit stomatologjisë. Ku me bërin e këti posteri, ndikoj që kjo projekt është faqëta në fakultetit tjera, përveç fakultetit se ku studiojshon në stomatologjisë, dhe për një kohë shumë shkurt është përnda dhe në tërkampusin e Ege. Qëllimi këti projekit që kam filluone, ka qenën edhe, pas përveç që t'i ndalim dim atyre që nuk kanë mundësi t'i blenjë këtu karosa, ka qenë edhe për t'i kyqën ata një jetën sociale, mës më konë të anashkallum, si dhe t'i mësojmë njerës më shumë, t'jenë më të ndishëm dhe i riciklimit, se plastika është një materi që i shakton dëmë të mërën natyres. Gjatë karikat e para që i kemi marë, pas që i kemi bërë grumbullimin, ka qenë mas 3 muaj gjys, ku një prej karikat që i kemi dhuru qytetare, ka qenë një qytetare i qytetit Izmirit, 25 vjeqar, që i mungoj ke këmba e djathë, dhe kontakti parë që ka pas me karocë, kjo më ka prejkë më shumë, edhe kjo ka qenë që ajo që më ka shty ma thi për më marë me këtë projekt,
se kontakt në parë që ka pas, ka fillu në fillim me i prekë rotat, edhe se dukdika ashtë e vërtet, se është përshka gjandis së randë material që kishtë, a ishte i detyrum me edhe së shakë në përtok, me uhtu prej një vend, një vendit tjetër. Dhe kështu që projekti për një kohë shumë shkurt më rriti që ta rriti shpëndat në krejt pjesë të qytetit, ku jeto isha në qytetin e Izmir. Kështu mund të ishin edhe qytetarë, si si kam bledh ka pak plastikës, me të më dhe filloj projekti të zgjënot në pjesë ndryshme. Po pas kësaj, fillu me edhe të marë për krajin e media, ku me ndimën e media, arretim që këtë projekt ta shpëndojmë në 4 anë të Turqisë, ku në fillim, ku deri më tani kemi marrë që në 81 qytete të Turqisë sot kësaj dite të mblidhen kapak të plastikës. Dhe njëkohësisht në tani është gjitha shkollat fillore dhe është parashkollore në Turqi, mësuesit që punojnë aty i obligojnë studentëve fëmijë që çdo ditë të sjellin kapak plastikës. Qëllimi i mësuesve pse kërkojnë prej fëmijët është që prej moshës së re të mësojnë fëmijët lidhën me riciklimin dhe mbrojtjen e ambientit, si dhe të jenë më të ndihshëm ndaj njerëzve me të meta fizike që janë. Ky projekt me ndihmën e studentëve të huaj që studojnë në Universitetin Ege ku isha unë, si dhe me ndihmën e faqeve të ndryshme rrjeteve sociale, kemi arrit këtë projekt që të dalim edhe jashtë Turqisë, ku sot e kësaj dite, ky projekt është udhëheqë në 44 vendet ndryshme të botës, dhe se një e till edhe në Kosovë, tash edhe në Kosovë është udhëheqë nga studentët e Universitetit Amerikanë në Prishtinë, duke du me falendrua dhe ambasadës turke dhe Green Club Kosova, që me ndimin e tyre kemë rrit që ta zhvillojmë këtë projekt, tash këtë iniciativë edhe në Kosovë. Deri më tani kemë bo shpëndarin e 1300 karroca, të ata njerës që me materialisht të randë të familje, si dhe kemë bo grumbullimin e kapake prej 7.3 miliard kapake. Që kjo cifër nga ka që që ti jemë në muajin qershor kandidat në librin e rekordeve të Guinnessit për mbledhjen e kapake plastikës. Dhe më në fund, kësha dasht me përfundu këto, me një fjali që kapaku si diçka e vogël dhe pa vlerë, undimoj mira njerëzve që të shuojnë botën duke u pajisur me karroca, që a mundësoj të ecin. Pra, kur të ekziston vullneti, me gjërat vogla mund të bëjmë ndryshime për të mirë. Dhe të punojmë në atë drejtim se edhe Kosovën të ndërtojmë duke punojnë me vullnet, pa menduar se a do të përfitojmë nësi individ apo jo. Faleminderit.